Dosja e Bankers Petroleum do të hetohet nga SPAK. Prokuroria e Fierit ka shpallur mos kompetencën dhe prej 2 ditësh i ka përcjell akte të organit të posaçëm të hetimit në Tiranë, për shkak se gjatë hetimeve paraprake është konstatuar përfshirja edhe e zyrtarëve të lartë, si dhe dyshimet për korrupsion e grup të strukturuar kriminal. Organi i akuzës në Fier është i rezervuar për të zbuluar detaje se cilët zyrtar nxorin në pa hetimi dhe cili ishte roli i tyre në aferë. Në burg për këtë çështje ndodhet CEO i Bankers Petroleum, shtetasi nga Kina, Hong Ping Ziao, dhe ish drejtori Leonida Çobo, të akuzuar për skemë mashtruese me TVSH dhe evazion fiskal. Ndërkohë, Çobo dyshohet gjithashtu edhe për pastrim parash. Prokuroria e Fierit me 2 korrik të këtij viti ekzekutoi 10 masa sigurie, ndërsa 4 persona me shtetësi të huaj u shpallën në kërkim. Ka dyshime se drejtuesit e Bankers Petroleum kanë bërë deklarime të rreme tatimore dhe shmangje e detyrimeve financiare në një shkallë të madhe ku për 20 vite me radhë kompania më e madhe e nxjerrjes së naftës në Shqipëri i ka shkaktuar miliona euro dëm buxhetit të shtetit, tha organi hetues i Fierit. Gjatë periudhës 2004-2024 kompania kineze akuzohet se ka kryer shitje dhe eksporte nafte në vlerën totale prej 532 miliard lek, por pavarësisht kësaj shume ka deklaruar humbje për çdo vit me një total prej 11.7 miliard. Sipas prokurorisë, veç shmangjes së tatimeve për 2 dekada, kompania për më tepër ka përfituar rimbursime fiktive të TVSH-s, duke shkaktuar dëm financiar në miliona euro shtetit shqiptar. Vet kompania mohoi akuzat përmes një deklarate fill pas operacionit të prokurorisë së Fierit dhe u angazhua të bashkëpunojë plotësisht me autoritetet shqiptare për çështjen.